Non gli sono gioco. Pis pis. Cipon. Sì. Lava roba, mbran. Forse andar. Ești, ia na comat la gura. Nu te si tia, ti lec tu? Tu vin nesăr? Apo... Ti marr me vete. E ti thaj në imbën. Ti nxjerë në djelë, sa të dalë mirë djelë. Ja si betë pazari qdo më njësë këtu. Shesin gjëra nga më të ndryshme. Ca kanë lule, ca kanë këto gjërat për të ludur, bananet, sheshit. Qi, ato gjërat që janë ato, harra kokosi që janë në duke. Kutin kush i majtë më. Limona, si janë limonata, si limona më duke në mua. Ca sheshit këtej, ca ndej, qi. Këj po gatuan se që bën një loj salce. Qësta jo më blako? Qësta jo? Black rice. Black nase? Black rice. Black? Black rice. Black rice, o, orizizi. Orizizi. Këtej, ku dil se qa shesin gjera tjera? Të pak të nëzbërtasen këtu si që bërtasen në Turqi. Hajde peshki freskët, hajde këtë, hajde atë. Që janë këto, më vëlla? Ua! Tani, kjo është mollë, po që sa është? Që dora ime që molla? Ka që mollë? Si. Dhe për 8.000, që i thonë 700 lekë vjetra shqiptare, pëp, i ku në gjande. Mora ca gjera tjera prapë tu që më duken si oriz. Në përgjithësi ka oriz, çdo ushqim që të marrë shtu ka oriz, por me disa gjera tjera, njëra nga cilat mori rrugë më të poshtë, vez më duke që ishte, po kushe mori vesh, i ku më të poshtë, ande. Dhe ha moriz prapë, pa vez kësaj ratë.